Nee, die hebben minstens spectrum. Was doen die met de co-garantieren? Was doen die met momenten akoma het rizikshme per mbi një pandemie e cila kudo bën dëmë të mëdha, shkakton vdekje, sigurisht shkakton edhe frikë, por në përgjithësi ajo që mund të them unë është që masat e marra, vetë izolimi, vetë ndërgjegjësimi kanë bërë një diçka jashtëzakonisht mirë. E para për të krijuar atë shoqëri e cila është e përgjegjshme, është ndërgjegjshme për veprimet që bën. Dhe kjo është fitoria më e madhe, pavarësisht kufizimit radikal të drejtave, lëvizjes dhe shumë elementeve të tjerë të cilët janë pjesë e një jete e cila mund të konsiderohet normale dhe është normale. Unë nuk preferova të marrë një intervistë, sepse intervistat ke unë mund të vazhdojnë një orë, mund të vazhdojnë 50 minuta, dhe nuk desha asë të shqetësoj. Në qofse një gazetar të rreni mund të ketë më kolaj këtë, unë këtu e kisha të fështirë të them një tëtuarë, sidomos pjesës artit, të kulturës, të sportit që ajtë të qëndroni o në një mjedisë, duajnë ose një mjedis timin këtu ku jemi, një orë një intervjist bashkë. Kështu që preferovat me dokumentacion, për t'ju paraqitur ju pikërisht ato pjesë të dokumentave cilët realizojnë edhe vështrimin e qartë për me historinë. Dokumentacioni është një mrekullie cila vjen në kohë dhe që nuk të lësh shumë të interpretosh në mënyrë po themi banale historinë. Pra na edhe sot, edhe misioni sotëm është pikërisht për mi dokumentacionin. Ajo që kemi sonte, që duhet ju transmitoj sonte, janë tre dokumenta interesant fillim, sigurisht janë kopje, të cilat vërtetojnë edhe ato pjesë të historisë që në një mënyrë ose një tjetër është interpretuar edhe në gabim. Pastaj do të keni një emision timin përmi 1913-ën, është një emision i vjetër i imi, është bërë para 100 vjetorit 1913, është një emision i vitit 2012, ku me të vërtet në atë emision sqaroi kush është edhe viti i famshëm 1913. Por po e fillojmë me dokumentacionin. Dokumenti i parë që desha t'ju paraqes dhe ju do t'i shikoni pikërisht në krahun tim të majt, dokumenti i parë është një dokument i cili në një mënyrë zhvërteton atë propagandë dikur në diktaturë e cila tentonte, kërkonte të konsideronte që Migjeni, poeti fantastik, poeti jashtëzakonshëm i joni, ai meteor i jashtëzakonshëm që pati jetën shumë të shkurtër, është përsekutuar nga regjimi. Në fakt, historiografia komuniste thoshte, interpretonte që regjimi i asaj kohë e çonte në periferi, e çonte në për skuta, po themi, sepse nuk e donte, nuk e kishte qef pikërisht atë poezi, atë talent dhe atë të drejtë cilën Migjeni e çonte. Në fakt nuk është e vërtetë, unë këtu kam një pikërisht për këtë pikë, që thonin gjithmonë e çoj e largoi në pukë, kur ndërkohë unë kam nxjerrë edhe në emisione të tjera kërkesën e vetë Migjenit për shkuar në pukë, ose e çoj në filan vend ose në filan vend për të mos ta mbajtur në Shkodër. Unë këtu kam një dokument original i datës 7/6/1934, numër 40, mbi kërkesë shpërngulje të disa arsimtarëve, inspektorisë së arsimit në vend, drejtoria e shkollës fillore 28 nanuar, Shkodër. Drejtori Luis Sheldia. Sipas qarkores
këtë Ministrisë së Arsimit, numër 2036, datë 9/5/1934, bashkënjitur paraqesim katër shkresa të Zotit Gjus Shendia, emër fantastik, do kemi kohë të flasim edhe për këtë arsimtar të jashtëzakonshëm, bashkëpunëtor të jashtëzakonshëm të Muzeut Historik të Shkodrës, Xhemal Xhahysa, Milosh Nikola dhe Agjelin Leka, në lutje që të keni mirësin me i përcjellë në vendin kompetent. Tu e dashë në dhanë mendimin tonë, mbi sa fletë qarkor janë fjalë, thona se Zoti Milosh Nikola kishte me kenë mirë të sjellët në Shkodër, 28 nënuar, mas i përbat me nxansa dy besimesh. Për Zotin Angelin Lega, të kemë që një vetë prej titularit të kësaj zyre, thona se është një arsimtar me cilësina që përshtatet një nëmpunësit të mirë e të regullt. Pra nej, i meritushim si fuqi arsimore në qytet. Sa për dy tjeret, nuk kemi pas rast me një, pra ndaj, gjykimi mbetet në kompetencën suaj si inspektorie. Drejtori Luis Sheldia. Pra, kuptohet që drejtori po bën një lutje, dhe në mënyrë të qartë edhe për Milosh Gjergj Nikollën, sqaron se është mirë me e sjellë pranë asaj shkolle, sigurisht që ajo shkolla është në Shkodër, sepse ka edhe nxënësa me dy besime. Dhe patjetër që do të ishte mirë sipas sigurisht drejtorit, të ishte edhe ky mësues. Edhe në vërtet e ka sjellë. E kanë transferuar. Bile, unë kam gjerë dhe dokumenta më vonë që ka kërkuar edhe motrën, edhe këtë gjëja kanë plotësuar, por më vonë kërkoj transferimin për në PUK pikërisht për se i bënte mirë më shkrive, sepse do t'ishte mirë, aty shkoj, jo mësu si rëndonë, pa shkoj, si temi shef arsimi, në të arsimit fillor në PUK, pikërisht më gjeni, sepse ishte klima e cila do t'i bënte mirë. Ky dokument original, pa tjetër, që vërteton atë që nuk është se është penguar dhe është bërë me qëllim, që ky njeri të vuaj dhe të smuret dhe këtë ju të heqë i keqë në jetën e ti, sa do që ishte i ri, pikërisht nga regjimi. Në fakt, interpretimet e këqija historike, përdorimi i emrave në mënyrë të pa drejt në histori, shkatronë dhe historinë, dhe unë prandaj desha të nxjerr dokumentin fjalë, i cili vërteton plotësisht edhe mendimin e mirë, edhe lutjet që i bëjnë, që pikërisht Milosh Gjergj Nikola, ose Migjeni, të vijë në Shkodër. Dokumenti i dytë është ai që ne shpeshherë themi ku është bazuar Greqia që mbanë ligjin e luftës me Shqipërinë. Për çka ligjin e luftës me Shqipërinë? Dhe për më tepër pse nuk e largon atë, pse nuk e heq? Po kjo pse nuk e heq i takon marrëdhënieve të ditëve të sotme. Po pse e ka vendosur? Është pikërisht një dokument, atë ky kopje, por që është shpërndarë të gjithë prefekturave të Shqipërisë. Dhe që është i qartë plotësisht pse kemi hyrë në luftë ne, si shtet, me Greqinë. Dhe është i firmosur në Romë më 9 qershor 1920 nga Viktor Emanueli i III, Doravet, dhe Shefqet Vërlaci, Doravet, i cili ishte kryeministri. Dhe çfarë thotë? Hyrja e Shqipërisë në luftën e nënshkruar nga Viktor Emanueli. Dhe këtu del edhe pika tjetër, pse italianët nuk e kanë lejuar më monarkinë italiane të restaurohet, të ri-restaurohet në Republikën Italiane. Sepse është pikërisht Viktor Emanueli që është bindur me hirë ose për pa hirë fashizmit për të futur Italinë në luftë. Pra i ka shërbyer. Dhe Italia demokratike shumë voni ka lejuar pinjollët e kësaj monarkie të venë kamën tokën e Republikës Italiane. Pra, kur vetë Italia është sjellë kështu, imagjino se që mund të themi ne, por unë të ashtë do interpretoj
ose më mirë të themi, do lexoj se ç'kishte ky lloj urdhri. Si na fut edhe ne, që ishim pushtuar sigurisht dhe që quheshim rrenjo d'Albania, që bënim pjesë në pikërisht atë që kurorën e Skënderbeut, pikërisht ai Shefqet Verdaci ja dorëzonte edhe një Liliputi, një mbreti 150 i gjatë, që ishte Viktor Emanueli i tretë. Ne një parë, mretënia e Shqipërisë njihet të hyjë në luftë me ato shtete në të cilat mretënia e Italisë ka me qenë në luftë. Po mbretënia e Italisë hyri në luftë me Greqinë dhe përdori territori shqiptar për të sulmuar Greqinë. Dhe pikërisht kjo që shikoni edhe ju në ekran, është edhe shpallja, dekreti, i nënshkruar nga Viktor Emanueli dhe nga Shefqet Verlacit për pikërisht këtë gjë. Në një dy, komandanti i lartë i fuqive armate italiane ka më ushtru autoritetin e vetë me gjithë fuqitë e armatës që eventualisht veprojnë tokë në ajër dhe në ujnat e Shqipërisë. Këtu vërtetohet plotësisht se ne s'kishim asnjë rol. Ishin italianët që ishin pushtuesit që luanin rolin. Milicia fashiste shqiptare, milicia pyjore shqiptare, trupi i armatosin e policisë, çfarë doi tjetër formacionit të armatosër që mund krijohet në Shqipëri, kalojnë në rast lufte në urdhat e më të naltës komandë si përmendur. Në një tren tok në ujë në qiellin e Shqipërisë ka me pas fuqi dispozita e ligjit italian të luftës, pranuar me dekret më të nuar 8 korrik 1938, kaq e kaq bashkëngjitur me këtë dekret. Pra, që veprojnë në Itali, do veprojnë edhe këtu. Një 4. Masat me karakter të përgjithshëm dhe të tjerë respekti në Shqipëri për të cilat në ligjet e luftës lipset dekret mbretënori duqes. Mbretënori duqes, do të thonë do ta kundërfirmonte ai, kanë me shpallë me marveshje me njësin e punëve të jashme. Për të nash respektuar ne me disa gjera, duhesh pa tjetër edhe ai respekti kërkonte dhe firmën e duqes. Masat vendo ekskluzivisht mbretërinë shqiptare kanë më bashku me ligjet e luftës dhe me parë me dekret ministerial. Kanë më dhënë me dekret mëkamësor mbi propozimin e ministrave të interesuar. Do të thonë, mëkamësi i mretit ose Jakomoni që ishte në atë kohë, ishte i plotfuqishëm. Në një 5, zonat e deklaruame në gjendjen e luftës, pushteti civil të përfshi ato që i përkasi rendit dhe siguri publik ka me vazhduhe, më ushtrua prej mëkamësit ton të cilit mund paraqite nevoja të veçanta për komandën ushtarake. Pra, shqiptarët nuk kanë asgjë në dorë. Është mëkamësi që i merë dhe rendin edhe në rast lufte, sigurisht. Por në rast lufte ishte, Italia ishte në luftë. Në një fundit, në një 6, zonat e mbretërisë shqiptare që do të konsiderohen në gjendje lufte kanë më caktuar me dekret mëkamësuar. Pra, mëkamësi ose Jakomoni dhe shpallë të zonat e luftës që i zona, sidomos e jug lindjes shqiptare, por e gjithë jugut Shqipëris, dhe më vonë edhe gjithë Shqipëria, kishte firmën e vullën e mëkamësit. Ky dekret hynë fuqi, ditën e botimit ti e ka me paraqit për kryetarën e këshillit ministrave, për posë këshillit e epër korporativ fashist për këtimit ti në ligjë. Pra, kryetari këshillit ministrave që ishte Shefqet Verlaci, dhe këshillin e epër korporativ fashist, domethënë partisë fashiste, për kthimin e tij në ligj. Urdhëron që ky të botohet kryetari zyrtar. Edhe ajo që ju thash, 9 qershor 1940, Viktor Emanueli, Shefqet Verlaci. Tash këtë lloj dekreti dhe veprimin mbi dekretin si pasojë e dekretit që ishin fuqitë ushtarake italiane që sulmuan Greqinë, i bëjnë grekët që deri ditën e sotme, pavarësisht se e kanë pezulluar edhe larguar, jo funksionuar, po nga njëherë e interpretojnë, për të mbajtur gjallë gjendjen e luftës me Shqipërinë. Sepse konsiderojnë që territori shqiptar është shfrytzuar si plasë d'armë, si tokë, si mbretëni e bashkuar për të sulmuar, duke qenë se ishim në mbretëni e bashkuar, kishim sulmuar Greqinë. Duke harruar që vetë Shqipëria ishte pushtuar, pavarësisht se kishte kolaboracionist, prandaj kolaboracionisti është shumë i keq. Pavarësisht se ata ishin dhunues shpesherë, mbretënia greke ishte dhunuese
dhe vetë shteti grek ishte dhunues për tokat shqiptare, dhe që kishin bërë dhe gjenocid, kishin bërë dhe krime. Dhe pavarësisht se Shqipëria në vitin 1944-45 me dekrete erdhi pushteti që ne i themi komunist, por që ishte komunist realisht, erdhi Enver Hoxha, jo vetëm që shkatroi çdo lloj dekreti, nuk njohi asnjë lloj mretnie, erbi nuk njohi as mretninë e Zogut, nuk njohi asnjë lloj pushtimi dhe luftoi vetme pa ndërhyrje mbi fjalët anglezëve dhe sovjetikëve si në Greqi. Këtë e bëri. Po nuk njifte asnjë lloj pushtimi. Edhe ishte një shtet i cili u njohte edhe nga gjithë organizmat botërorë. Greqia vazhdonte ta mante në fuqi. Dhe ky dokument është ai që paraqiten kudo për të vërtetuar që ne kemi arsye për të qenë në gjendje lufte me Shqipërinë. Pavarësisht fakteve të shumtë dhe të plotë që vetë Shqipëria e kishte psuar dhe Shqipëria nga 1945 nuk njifte asnjë lloj pushtimi, bile e dënonte atë dhe kishte luftuar kundra tij. Por i interesonte që edhe për 7 vite, 8 vite të tjera ta mbante dhe ta tregonte, ta demonstronte për të mbajtur fiktivisht në fund fundit dhe gjendjen e luftës. Dokumenti i tretë është një dokument i shkruar nga Feti Dizdari. Është një nga njerëzit me kontribute të mëdha në sportin shkodran, në sportin shkodran sidomos në atletik. Është një dokument i shkruar nga ai me makinë shkrimi dhe sigurisht i firmosur nga ai, ku ka qenë shkollat e vjeçare 11 janari, thot Feti Dizdari. Është shkruar që shumë interesant, dhe shkruajtë në makinë nga ai. Shkodër 29.1950 dhe dorëzuar në muzeu në Shkodër si një bashkëpunëtor shkencor, si një bashkëpunëtor historik për këtë. Dhe i bën një histori fillimit sporteve. E fillon me futbolin, edhe fillon me sportin luftën në Ballkanike, thot, ku erdhen fuqit pushtuese, e ka fjalën për internacionalin. Dhe pranon krijimin e një skuadre Independenca në vitin 1913 dhe pranon ndeshjen e famshme me fuqit okupuese, thot, me në fakt nuk ishin fuqi okupuese në 1913, ishin fuqi çliruese, se çliruar nga dy pushtues, si nga pushtuesi malazez, po njëkohësisht ishte edhe nga administrata turke. Me 25 gusht të ati viti është luajtur ndeshja midis Independencës, ndeshja e futbollit, dhe skuadrës së austro-hungarezve. Fusha e futbollit aso kohë ishte atje ku sot gjinet Senatoriumi, më shpjegon e shkruan Feti Dizdari. Kemi vetëm një dokument, është një fotografi e famshme, atë besoj e keni pa të gjithë, pikërisht aty është fusha. Kurse shumica më e madhe, thot, ndeshje filluan të zhvillohen ndeshje tjera, si më thënë oborin që sot është liceu 28 nëndori, gjimnazi. Dhe në atë kohë ishte i bashkuar me sheshin e grumullimit, po të keni parasysh fotot e vjetra, mirë i thot zotni Feti që ishte fusha edhe kishte nëndori, teritori, po dhe që i përket edhe pjesës tjetër të grumullimit. Fillimin e vllaznisë e tregon se ku ka luetur për herë të parë, tregon organizmat, si me thënë, derisa ka dalë vllaznia, për ndarjen katolikë dhe musliman, jo, Lek Dukagjini dhe Juventusi që përbëheshin nga katolikët, dhe Taraboshi me studente dhe prej muslimanve. Derisa krijohet vllaznia, e shpjegon shumë mirë zotni Feti, duke e shkruajtur, kuptohet. Ishte edhe Obiliqi, thot skuadra, prej ortodoksve. Tregon në 1950 realisht, se si ishte e ndarë shkodra në aktivitetet sportive. Pranon shoqërinë Bogdani dhe vllaznin, por tregon qartë se si ishin të ndarë nga religjoni, sepse pikërisht ajo ka shkruar në vitet 1950, dhe duke e pasur pak edhe mizën në nënkësul për punën e të vllajt, ishte i dënuar, tentonte që mos prekte shumë temat cilat do t'i bënin keq, sigurisht,
Por për këtë tema, cilat atëherë mundesh edhe ti thuaj, të thoje me zëmë të lartë, sepse ashtu ishte edhe ideologjia. Ruaj zotni feti, sepse pikërisht ishte problem për të shkruar dhe për të thënë. Sidomos zotni feti ruhet në pjesën e aktiviteteve të gjëra në kohë zogut, sepse duhet tregonte të thoshte që regjimi i zogut nuk e kishte marrë me të mirë sportin. Në fakt, nuk ishte e vërtetë fare, sepse në atë kohë nga ishte teta deri në 39, edhe zotni feti vetë edhe shumë të tjerë si sportistë më dhej të asaj kohë, si Shala, Loja, kishin aktivitetet tja zakonshme, drejtonin në shoqata, sporti organizua, ishte në shkolla, ishte organizimi arsimor shumë i mirë, kështu që mi po qëtëtu është në vjetin 1950, nuk mund të shprejë në këtë lojë mënyre. Por më e bukra është se aji të regon rrethin ciklistik, kur ka lindur dhe edhe si ka lindur, që është bërë me atletikën, për thamë, aji e fillon 1921, ose ciklizmi 1923, gara atletike 23-in edhe bile aktivitetet tja zakonshme, që bëhësh me rrethet ciklistike, edhe kush ka fituar i pari, përmend e emrat, naturisht nuk është emisioni që unë mund t'i lexoj të gjitha, por për ju të regoj se sa mirë i ka arrestuar dhe i ka treguar, pikrish ato që konsideroheshin rrethi ciklistik, dhe imagino të qikush janë edhe njerëzit, Haveriqin, ose Gurashin, ose Gjilbegun, jo në Gjilbegun për shemë, fletë me respekt, dhe pas të editurohet, bëhe dhe pjesën e politike, si të regohet që në kone zogët nuk u bëhë kështu e nuk u bëhë ashtu, por i bje shkurt sepse sigurisht që atërish ishte kishte hyrë partia, pa teme, dhe pa tjetët duhet një farë mënyrë mos ta respekton dhe regjimin e zogën. Me gjithë dhe, aji në fund respekton të gjithë sportet dhe bëhat poliglotik kësaj historie, manë shënimet e para, sepse e shpjegon që në fillim që dalin nga shënimet e mija. Pra, Fedidis Dari i të regon atyre që ju alen mrapat dokumentin që unë kam majtë shënime për t'i pasë të të dhana. Edhe të regon, për shemë, futbolit, 5-11-29, kampionati lokal, ku morën pjesë 5 kolektiva me 62 sportista, 28-49, kup lokale me pjesëmarrës 8 kolektiva dhe 96 pjesëmarrës. Në 30-11-29, kampionati shkollave me 12 kolektiva në 105 pjesëmarrës. Vestynë janë bërë aktivitetit sportive, nga 16 marsi ku morën pjesë 19 kolektiva dhe 226 pjesëmarës. Në përgjësi janë aktivizuar 30 kolektiva dhe 474 pjesëmarës. Filoj masiviteti. Dhe zotni feti i shkruan. Voleboli, me njerë filon organizimi sportit. 10-5-49, kampionati lokal i 16 kolektiva, 28 pjesëmarës. 10-6-49, kupa lokale, 10 kolektiva, 88 pjesëmarës, 23 pjesëmarës. Shë masiviteti. Në përgjësi janë aktivizuar 23 kolektiva, e ka fjanën për voleybolin, 176 pjesëmarës. Basketbolli, 20-4-49, kampionati lokal, 5 kolektiva, 37 pjesëmarës. 15-9-9, ndeshje lokale, 6 kolektiva, 20 pjesëmarës. Në përgjësi, 20 kolektiva, 8 pjesëmarës, 12 pjesëmarës. Janë si kupë, që kanë fituar dhe kupën. Përmend qitin, 27 orë, kampionati lokal me 18 pjesëmarës. Aty ka filluar dhe shënuimi i famshëm i qitjes. Dikur e kam, duke qenë edhe unë një ish qitës, kam tërgus pjesën e historisë, po edhe zotni feti, po të njëtën gjë vërteton, kur ka filluar. Alpinizmi, 24-29, ekspedita alpinistike, 75 pjesëmarës. Imaginonin në 29, 75 pjesëmarës. Pyt njësot i herë që farë alpinizmit kemi? Po, kemi bëjmë fotografinë, po alpinizm nuk kemi. 8-5-29, gare lokale me 73 pjesëmarës. 10-10-29, ekskursion alpinistik me 91 pjesëmarës. Qiklizm, 10-4-29, gare lokale me 6 pjesëmarës. 27, cross masiv me 83 pjesëmarës. Noti, 19 korrik, 29, kampionati lokal, senior të mdhejtë, 23 pjesëmarës. 19 korrik, kampionati lokal, junior, veqit, trit, 21 pjesëmarës.
Pastaj në gusht gara lokale 61 pjesëmarrës, 20 korrik gara demonstrative 17 pjesëmarrës etj etj. Pingpongu 10 i 10:49, kampionati lokal 26 pjesëmarrës. Pastaj 20 i 12 gara demonstrative me 30 pjesëmarrës. Shau 10 i 5:49, kampionati lokal me 35 pjesëmarrës. Organizim masiv kapilar. Pastaj me 3:08 gara lokale me 45 pjesëmarrës. Handballi. Kujtëm se e kemi shpikur ne në demokraci, jo, ka qenë edhe në pjesën e filimit të regjimit, po teme, diktaturës. 5 të torë, 29, gara lokale me, imagjiro ka pasur 39 pjesëmarrës. 10 torë, kampionat shkollur me 35 pjesëmarrës. 3 qistiku, i famshëm, 3 garqi. Fantastik, 29, gara lokale me 11 pjesëmarrës. 15-6 i gara lokale junior me 20 pjesëmarrës, 27 kampionat lokal. Shkodra fantastike para çdo lloj rreti tjetër në Shqipëri. Nuk njiheshin as në Tiranë këto shkodra vazhdonte të bënte. Dhe Zotni Feti i ka me i ka dhënë me emna, mi emna, natyrisht ai dinte, por në këtë dokument që ka depozituar në arkiv i ka përmendur si data dhe si pjesëmarrës. Pra, kemi të bëjmë që është marrë një farë mënyrët edhe masiviteti, por Zotni Feti pastaj tregon që se si u fut në përshkolla edukimi, se si u ndërtuan kombëtarët, sa peshë të madhe kishte vllaznia ose shkodra në kombëtare, duke qenë krenar gjithmonë për vendin e tij dhe për kontributin e tij. Dhe gjithmonë duke u ruajtur mos të bjerë në gabime, sidomos në gabime që në atë kohë quheshin politike, dhe ajo që ka më tepër rëndësi, duke dhënë gjithmonë një kontribut fantastik si një shkodran i mirë për mi sportin në përgjithësi. Ky dokument tregon që ai edhe në kuptimin e memorjes në përgjithësi të sportit, të krijimit të sportit, dha kontributin e tij edhe në atë kohë si bashkëpunëtor i muzeut popullor për të mbajtur lart gjithmonë atë që konsiderohet qytetari shkodrane, ajo që ka memorje të jashtëzakonshme dhe që për fat të keq ne sot pak i referohemi, dhe kur i referohemi nuk e di pse shpeshherë gabim. Ishin këto dokumente që sonte ju tregova për të kuptuar qartë që ana dokumentare, dokumentacioni, arkivi, nuk ka nevoj shumë për interpretime. Ka nevoj që t'i lexoni dhe t'i kuptoni duke, jo interpretuar, po duke kuptuar realisht të dikurshmen, pa ngjyra, pa politik brenda, pa ndikime as religionare dhe as si të them tash, etnike dhe periferike ose folklorike. Thjesht për t'i lexuar dhe kuptuar që koha nuk ka filluar me ne. Jo, ajo ka qenë edhe më përpara, dhe ndoshta me veprimtari shumë herë më të mira, më patriotike, më qytetare se sa sot. Tani t'ju lë të shikoni dhe pjesën e dytë, e cila është një narrative imja për vitin e jashtëzakonshëm 1913. Ndiqin. Do mundohem t'i bëj një ngjizje, një po themi përzierje të këndshme të këtyre elementeve, dhe mendoj që do të mbeteni të kënaqur. Për sot kam menduar që ta filloj me pikërisht vitin 1913. 1913 edhe pikërisht periudhën mars, prill, po sidomos maj. Është një moment i vështirë për qytetin e Shkodrës, po është një moment i vështirë për gjithë Shqipërinë. Është momenti i rrëthimit të Shkodrës, sulmit mbi të, bombardimit saj,
vujteve të jashtëzakonshme të cilat janë trajtuar nga historiografia dhe historian, jo vetëm qytetit tonë, por edhe të Shqipërisë. Mirë po ka një moment shumë interesant, i cili për fat të keq është lanë shumë mazdore, ose po thuj nuk është trajtuar fare në historiografi dhe kjo ngjizje më duket sikur është një problem më tepër i kohës gjatë 50 vjetëve të komunizmit. Është një moment i rëndësishëm dhe është konsideru pushtimi i Shkodrës nga fuqit. Fjala pushtim është përdorë sepse ato kanë hyrë me forca ushtarake. Edhe natyrisht një historiografi e ndikume nga ideologjia nuk bën asgjë tjetër, por vetëm i ngatron, i çon punën deri në atë pikë, në atë marrëdhënie, e cila karakterizon edhe vetë nxirjen e shumë ngjarjeve dhe pikpyetjeve që çon historia në raport edhe me lëvizjet e mëdha që janë bërë. Pushtimi nga forcat fuqitë mëdha të Shkodrës është momenti i parë i përdorimit të forcave paqëruese. Është një moment kur Shkodra ishte në rrezik të madh, por dhe Shqipëria ishte në rrezik të madh. Coptimi i Shqipërisë ishte në rrezik të jashtëzakonshëm. Pikërisht në këtë moment, sidomos mas 21-22 marsit, kur u bë një marrëveshje, mas një rrëthimi cili është trajtu nga historiografia, vjen edhe momenti i 9 majt 1913. Natyrisht që ky moment është një moment shumë i rëndësishëm për Shkodrën, për qytetin tonë edhe për Shqipërinë. Rrezikohej që të ikte një nga pjesët më të rëndësishme trungut të Shqipërisë. Ishte një moment që fuqitë mëdha nuk merreshin vesh me njëra tjetrën. Interesat ishin shumë të ndryshme dhe në përgjithësi politika e asaj kohe tentonte të shkëpuste. Ishin Austro-Hungarezët që duhet thanë ishin më pro shqiptarët, më pro kombit tonë, por ato kishin interesat e tyre, kishin raportet të ndryshme Austro-Hungarezët me shqiptarët edhe me Turqinë, të ndryshme nga italianët bie fjale. Po ashtu interesat franceze ishin të ndryshme, britanikët që ishin normalisht më trajtohen historinë tonë sikur gjithmonë na kanë bërë keq. Në fakt është historiografia komuniste që i trajton në mënyrë të tillë, por ato ishin të vetmit shtet i madh perandori kolonialiste dhe dinin të silleshin më mirë ose me thënë të drejtën historia e tyre e inteligjencës, por njëkohësisht edhe e kolonializmit tyne, ishte më e përgatitur se gjithkusht tjetër. Pra, edhe gjermanët po ashtu kishin interesa të ndryshëm, fqinjet kishin interesat e tyre dhe ishte një mishmash i jashtëzakonshëm që bashin me dhjetra me dhjetra biseda edhe në fund do t'i bieshin qafë tokave dhe shqiptarëve. Megjithatë u mbrit një marrëveshje që është një nga marrëveshjet e para të aplikuara përpara për Shkodrën. Në fakt lufta e parbotërore do të niste në Shkodër. Për trojet shqiptare dhe pikërisht në Shkodër. Por në sajt kësaj marrëveshje nuk nisi dhe më vonë nisi në Sarajevë pas një viti. Po ç'ndodhi? Është trajtuar shumë pak se kush hyri në Shkodër. Me çfarë hyn? Kush ishin këta? Dhe unë jam pa tjetër duke shoqëru dhe me fotografi, do të thosha me gjithë fjanën që ishte nërhyrja e parë e forcave paqëruese, eksperimenti i parë, dhe pikërisht 99 vjetë ma përpara, në 1913, në Shkodër. Dhe Shkodër nuk e kanë pushtuar trupat paqëruese, që atëre që ushin trupat fuqive të mëdha, ushtarake. Shkodrën e kanë ndërhyrë me trupa, po themi me gjuhën e sot me marincat. Ata të gjithë kanë qenë marinar. Po, Shkodra është marrë nga deti dhe nga lumi edhe liçeni i saj. Ndërkohë që në Tivar ishte flota e fuqive të mëdha dhe mante nën kontroll,
dhe topat e drejtume ndaj pikërisht një nga porteve të Malit Zi. Shkodër nërhyn fuqit e mëdha të së kohës me 1000 marinar. Në këto 1000 marinar që ishin, britanikët kishin 250, austro-ungarezët kishin 300, italianët kishin 200, francezët kishin 150 dhe gjermanët kishin 100. Ishte kontingenti i parë që po nërhynte. Po nërhynte dhe hyrja e tyre ka qenë hyrje zyrtare dhe triumfaliste me flamuj, me nderim, pikërisht në potilin e Shkodrës, këtu mrapa me. Me njëherë, është ba përnder armë, janë rështu pikërisht kompani ose skuadra të gjitha forcave të prezentuar në Shkodër, marinar, absolutisht marinar të gjithë, dhe pastaj kanë ardhë shprit admirali Barney. Ishte Sir Cecil Barney, ishte një lord britanik i cili ishte edhe kryetari i komisionit ndërkombëtar. Nuk e kishin vendosur kot një lord ose një admiral pikërisht kryetarin e komisionit ndërkombëtar për Shkodrën ose për sundimin, vendosjen e paqes në Shkodrën. Ishte një person i cili kishte peshë të madhe, jo vetëm në qarqet politike të Britanisë së Madhe, por kishte fuqi të jashtëzakonshme, ndikim të jashtëzakonshëm, kishte mundësitë e tij të mëdha edhe në kancelaritë e tjera. Ishte njëri që i besohesh për nga pesha e madhe që kishte në admiralit Barney. Një person tjetër i rëndësishëm ishte edhe austro-ungarezi kundër admirali Njegovan. Pa tjetër ata kishin ndërguar të gjithë fuqitë mëdha, personat, cilët ushtarak, cilët ishin të gjithë pajisur jo vetëm me ushtritë e tyre dhe mundësitë e tyre ushtarake, por edhe me djenitë se ç'po ndodhte në Shkodër dhe kush ishin pikërisht forcat në luftë në Shkodrën e atëshme, midis kuptohet malazijësve dhe edhe qytetit të rrethuar i cili kishte një dy pushtet sepse vazhdonte të ishte akoma në administrimin turk, por kishte edhe forca shqiptare, po ky është një diskurs tjetër. Me kundër admiralin Njegovan ishte edhe italiani Patris si admiral. Po ashtu ishte francesi Komodor dhe kapiteni Gjerman von Klitzing. Ishte një person i cili më vonë organizoi edhe milicinë ose gjandarmarinë e parë në Shkodër. Pa tjetër ishte edhe komandanti i korvetës, austriaku Wilhelm Scheim. Këta ishe njerëzit e parë, ushtarakët e parë të mëdhej që ndërhyjnë në pontilin e Shkodrës dhe banë si tush pushtimin e saj nga forcat fuqive të mëdha. Futja e plot e forcave marinca ose marinare përfundoi me 14 maj 1913. Masi kanë hyrë, domethënë, edhe forcat plotësuese të tjera që kanë ardhur me në fillim kanë ardhur 750 forca. Deri me datën 14 maj janë futë edhe 250 forca tjera marinare dhe kështu plotësohet kuadri 1000 forcave ushtarake marinare në zënjen e qytetit të madh, më të madh shqiptar të asaj kohe, që ishte Shkodra. Austriakët kanë prur rreth 400 forca me anije ty në skuteri, ndërsa dy anijet e tjera italiane, Jolanda dhe Mafalda, prun forcat e tjera marinare në Shkodër, të cilët me njerë u dislokuan. Në fillim, gjermanët dhe austriakët shkuan tek konventi i jezuitëve, po pastaj u bashkuan gjithë ke gazermat turke të asaj kohës. Puna e parë që bën forcat e ndërhyrjes fuqive të mëdha ishte ultimatumi që i dhanë forcave malazeze të ditën e nesme, duke i thënë që keni vetëm 2 orë kohë për t'u larguar. Normalisht që janë edhe fotografi të largimit të forcave malazeze të asaj kohe. Puna tjetër e parë ishte ngritja, natyrisht që morën gjithë cilësat e qytetit, po një nga gjanët kryesore që morën ishte kalaja e Shkodrës. Dhe aty u çuan të 5 flamujt e
5 shteteve, të cilët përbënin atë forcën shumë komse të ndërhyrjes, paqëruicis, në fund fund edhe nuk bën luftë, vendosën një lloj paqe në Shkodër. Pastaj u metesh organizimi I qytetit. Kuptohet që më vonë ndodhën ndryshime, por pesha e madhe e admiralit Barni ishte që për stabilizimin e qytetit. Shkodra u nda në atë kohë në 5 rajone, pikërisht që ishin fuqit e mëdha dhe britanikët majtën paka shumë qendrën e Shkodrës. Veprimi I parë është pa që është organizu policia, u vendosën rrëth 24-25 gjandarët e parë të asaj kohë dhe këto ishin kryesisht në komandën e një oficeri Gjerman. U vendosën zjarfiksat në fillim dhe shërbimi I parë ishte arsimi. Ishin të interesum që të hapeshin më njëherë shkolla. U vendos një lloj rendi në qytet, ndërsa mund thuhet që malezisët u tërhoqën më njëherë pa bë asnjë lloj rezistence dhe pa bë asnjë lloj fjalë në këtë drejtim. Nuk kishin si të bënin fjalë sepse ishte marrë një vendim politik edhe në fund fund aty ishte forcat të përgatitur na ushtarake. Tashmë nuk kishte më asnjë lloj vlere. Asnjë lloj veprimi që ishte bama për para, sepse kishte veprime me ndryshime flamuishe, me gzim të madh në marin e zi dhe nga car Nikola që më në fund u morë Shkodra, tash ishin detyruar që të tërhiqeshin dhe Shkodra ishte nën administrimin ndërkombëtar. Është një eksperiment I parë I ndarjes së qytetit në 5 rajone dhe është një krenari e madhe po ta shofësh në këtë lloj drejtimi, sepse po kjo punë është bënë në Berlin më vonë. Është një eksperiment jashtëzakonshëm jashtë kohës në një qytet vogël ballkanik, por që tregon se ky lloj eksperimenti do të kishte më vonë, do të pasohesh nga eksperimente të tjera që nuk ishin më eksperimente, po ishin një veprim që kishte ardhur si pasojë e një eksperimenti të bërë më përpara dhe pikërisht 9 maj I vitit 1913 në Shkodër. Këto forca ndërkombëtare të marinarëve u zëvendësuan shumë shpejt nga forcat e ushtrisë, ato ishin më të shumta. Normalisht kaluan shifrin 2000, 2200, 2300 vet. Disa thonë që kanë qenë më përpara, por nga dhënat e asaj kohe nuk e ka kaluar më tepër asnjëherë numrin e 2000 ushtarëve. Ushtarakve. Janë mundur që të rrugullojnë bilet hapin edhe në një rrugë edhe të sistemojnë edhe në një infrastruktur të letë, po për atë kohë që ishte nuk mund të thuhet më tepër se sa kaq. Ndërkohë, Shkodra doli nga rrëthimi jashtëzakonisht e lodhën. Pazari ishte djeg nga tërheqja e malazezve. Në përgjithësi, qyteti ishte I rënum, uria dhe varfëria ishte e jashtëzakonshme, po gjithsesi forcat para paqëruitse në botë, eksperimenti I parë, pikërisht në Evropë, e kryen detyrën e tyre. Dhe ajo që ishte më e rëndësishme ishte se në fund të fundit territori I qytetit të jashtëzakonshëm të madh të Shkodrës, por edhe një territor më I gjerë se sa kaq, mbeti definitivisht në trollin shqiptar. Çfarë ndodhi në këtë kohë? Si është interpretimi? Nuk janë marrë shumë me këtë histori të kësaj ndërhyrje. E kanë konsideruar ndërhyrje pushtim të forcave të fuqive të mëdha. Në fakt, zgjidhi dy probleme aty për aty. E para, ndryrja me forcat e fuqive të mëdha largoi një pushtus të menjëhershëm të aty për atyshëm që kishte rrethuar qyteti, që ishte mali I zi. Por së bashku me këtë pushtus përfundoi në Shkodër dhe pushtusi tjetër ose administrata tjetër, nëse duhet ta quajmë kështu, që ishte administrata turke. Përfundimisht, Shkodra mund të konsiderohesh e lirë nga pikpamja e pushtimeve politike dhe ushtarake. Më vonë, guvernator I parë I Shkodrës ka qenë koloneli dhe më vonë generali Philips dhe
deri në fillimin e luftës parë botërore, e cila do plaste dikur, mosmarrveshjet dhe vetë shpërndarja e forcave në Evropë ishte jashtëzakonisht e acarume dhe fuqitë mëdha do ta shkelin sërish jo vetëm Shkodrën, po edhe gjithë Shqipërinë. Pashtu edhe lëvizje me forca nga më të ndryshmet dhe kjo historia i ka trajtuar. Po një nga shembujt më të rëndësishëm i cili duhet trajtuar dhe duhet marrë vendin e vet dhe që unë desha ta trajtoj sonte është pikërisht pushtimi ose po të duam ta quajmë edhe çlirimi i Shkodrës me 9 maj të vitit 1913. Luftra në këtë vend janë bërë shumë. Historia e Shkodrës është një nga historitë më të lavdishme që është bërë në historinë jo vetëm të Trojeve shqiptare, por në të gjitha historitë e Ballkanit. Është një qytet i cili nuk e ka ndaluar qytetërimin me shekuj e shekuj. Është një qytet 2500 vjeçar i cili ka parë në historinë e tij lufta nga më të ndryshmet. Një ndërhyrje e tillë në fillim të shekullit të kaluar ka qenë një nga gjanat më origjinale, po njëkohësisht në momentet më të rrezikshme të historisë së tij. Pikërisht për këtë duhet respektuar në maksimum.